Sot kom vendos mi bo 3 kombinime me këto super pantolla që i kom bler. Besoj që kohëve të fundit i keni pa gjithkohë. Kështu doke. Thasht ju jap 3 ide se çysh muj mi kombinu këto lloj pantolla. Këto janë ngjyrë krem. I ka disa vija shumë të holla të kaltërta. Kombinimi i parë vjen me këtë këmishën, baby blue, e pata ble vjet në hënde, edhe besoj që i shkon shumë këti kombinimi. Që të regoj dhe juve se sa bukur ka më dok kjo kombinim. Që sa bukur doket kë kombinimi i parë me këtë këmishën, shumë elegante. Ngjyra baby blue, kjo shkon shumë këtënve pantollave. Aksesor Evanova këtë qaforën, besoj që pishkojnë shumë. I përshtata me këto dore, se pishkojnë ngjyrat shumë bukur bashkë. Ivanova edhe këto both e thjesht, për mës më dok shumë elegante, e vesha me këto patikat. Nëse e kemi ftoft, mu i mi vesh një jakne, ta shpja përshtati këtë ngjyre. Ja qesim pak kripe kështu një jakne, ose setër që shi thuni jo çfarë do. Qonte, edhe gati me dojë. Kombinimi i dytë është ky body, është shumë i bukur, e pata ble në Asos, edhe këto akum ble vjet. Këto përpara shumë interesant. Te durt është këtu me qane dhe rrin tepër bukur. Edhe kjo ngjyra shkon shumë me këto pantollat. Ta shohim në fund se çysh ka më do. Ky është kombinimi i dytë që sa bukur shkon me këto pantolla. Kësi heri kum vanu ma shumë aksesor. Sigurisht që aksesorët e bojnë veshjen haloma të bukur, për mi përshtat gjithashtu me këto qizme që i kum vesh. Qont kum vendos mi marrë këto. Edhe kështu doke përfundimi. Nëse e kemi pakës ftoft, mujmë mi vesh këtë jakne. Edhe kjo për përshtatet shumë me këtë veshje. Vanojmë edhe syzat. O dojnë një kombinim shumë i bukur. Kombinimin e tretë fillon surpriz, edhe këqyrni edhe ju se shka ku më nu me vesh. Ky është kombinimi i tretë. Vendosa mi vesh këtë bluzën e kuqe me këto ruzat. Këto ruzat janë dy ngjyrshe, ngjyrë të bardhë edhe ngjyrë silver. Kështu që vendosa mi vanu me këto both, silver. Këtu të durt është 3 fërtal, edhe mendoj që përshkon shumë me këto pantolla. Vendosa mi vanu këtë qonte. Rën kështu, gjithashtu po veç patika, edhe kjo është përfundimi. Tregomni cili kombinim ju ka pëlqyer mas shumti, edhe cilin e kishit vesh, kështu që shihemi në kombinime tjera.